Këtu duhet të nënvizoj një moment që Shqipëria, pavarësisht se në mënyrë të vazhdueshme pretendon që është me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka dy rezoluta. Në radhë të parë ka abstenuar për rezolutën e paraqitur nga Rusia, gjë që është një absurditet tepër i madh, po edhe në këtë rezolut ka votuar pro në kundërshtim me atë votë që kryeministri Rama gjithmonë pretendon që është bashkë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Janë interesat të tjera të cilat i bëjnë shtetet e ndryshme për të votuar në bazë të interesave të tyre. Dhe cilat janë interesat e Shqipërisë në këtë kuadër? Interesat e Shqipërisë, ju bëtë një pyetje drejt, dihen investimet e fundit që kanë ardhur nga Bielorusia e Lukashenkot edhe me waterfrontin e Beogradit, me Vučićin të kompanive të Emirateve të Bashkuara, intensiteti i politikës jashme të për i çuditshëm nga një vend europian me interesa për kompani offshore dhe për portin e Durrësit, për investime gjigande që kapin interesat e popullit shqiptar mbi 3.5 miliard, duke përfshirë këtu edhe ato që duhet të paguajnë taksa paguesët shqiptar për ndërtimin e importit të ri, sepse sheikët arab bashkë me sheikët shqiptar duan të përfitojnë nga gjaku i këtij populli. Të gjitha këto tregojnë që ka një orientim dhe ky orientim nuk bëhet pa shkak. Ky orientim bëhet për arsye sepse të gjithë vendet autokratike dhe faktikisht në Ballkan ka vende autokratike si Shqipëria, Serbia kanë një exit strategji, një strategji dalje për autokratët tyre, jo për interesat e vendit, duke lidhur ata ngushtë me politika ekonomike të cilat ju sigurojnë pushtetin e tyre personal gjatë kohës së qeverisjes, por edhe një pushtet tjetër të konsoliduar gjatë kohës kur ata nuk do të jenë në pushtet.